Baba. Kapıdan. Bak su tuz babam. Sot po e përmbyllim procesin e zgjedhjeve lokale 2017. Shpresoj që edhe kjo ditë do të kaloj sikur edhe raundi i parë në frymën demokratike të lirë dhe fair, siç kanë qenë pra edhe ajo ditë. I ftoj edhe një herë të gjithë qytetarët me të drejtë vote që ta shfrytëzojnë këtë drejtë, të dalin dhe të votojnë sot. Ju uroj sukses të gjithë kandidatëve, të cilët garojnë ditën e sotme. Ndërkaq qytetarëve të Kosovës, ju uroj që kjo ditë të jetë e qetë dhe demokratike, sikur edhe këto tjera. Nuk ka raporte mbi ndonjë problem. Shpresoj që të gjitha qendrat janë hapë, tash posa të arrijnë në KQZ dhe e marrin formatën e parë. Sa ka qenë zgjiduese kjo për KQZ, është era e tretë brenda një viti? Por natyrisht që është sfiduese, mirë po, si duket, kemi dalë mirë dhe shpresoj që edhe sot dalim mirë, sikur edhe në zgjedhjet e kaluara.